Për të folur për protestat që po zhvillohen në Tiranë kundër projektit Zvërnecit e madje kohët e fundit edhe kundër kryeministrit Rama, ku kërkojnë dorëheqjen e tij, kam të ftuar në një lidhje direkte gjeneralin Dedë Prenga. Zoti Prenga, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve për ftesën. Gjeneral, si e keni parë këto protesta të të rinjve më shumë në Shqipëri? Unë mendoj që çdo shqiptar brenda dhe jashtë kufijve, në çdo vend ku ata jetojnë, këtë protestë e kanë parë si një shpresë që Shqipëria vërtet nuk mund të vazhdojë më tutje në këtë mënyrë qeverisje e drejtimi. Zvërneci ishte vetëm thjesht dhe pika e ujit që derdhi gotën për të gjitha zullumet e mëdha që klasa politike e qeverisëse shqiptare i ka shkaktuar këtij vendi për më se 3 dekada. Natyrisht që kjo është një shpresë e madhe që Shqipëria sot mund të ndryshojë, mund të ndjekë vërtet rrugën e integrimit të plotë në Bashkimin Evropian dhe slogani i viteve 90 e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, më në fund shpresojmë se do të bëhet realitet. Këtë kanë deshur dhe duan në çdo kohë e periudhë historike shqiptarët, qytetarët, njerëzit e thjeshtë, por për fat të keq edhe ne kemi pjesën e tonë të përgjegjësisë, pasi jo rrallë kemi vendosur me zemër e jo me mendje të kthjellët për të dhënë votën e për të sjellë në pushtet njerëz të cilët jo vetëm që nuk i përmbushin kriteret më minimale të leadershipit, por që e kanë shfrytëzuar e keq përdorur në vend që të jepnin shërbime për të cilat janë zgjedhur e emëruar, ata thjesht dhe vetëm kanë pasuruar vetveten e tyre dhe të gjithë ata të cilët i rrethojnë me paaftësinë, mediokritetin, me mungesën e gjithçkaje që lidhet me një punonjës të administratës shtetërore, se si ajo duhet të funksionojë me shërbimet ndaj qytetarëve. Kjo gjë nuk ka ndodhur për fat të keq dhe siç e thash pak më lart, Zvërneci ishte vetëm pika që derdhi gotën, sepse të gjitha zullumet e tjera që janë shkaktuar i kanë irrituar shqiptarët dhe fal Zotit do thosha që në këtë vend paska akoma shpresë, ka rini që do të tërheq e do të udhëheq qytetarët si në Tiranë e në qytetet e tjera të këtij vendi, por edhe në kryeqendrat e perëndimit, që tashmë e kanë dhënë sinjalin që do t'i tërheq për të vajtur tek demokracia e vërtet, atë për të cilën shqiptarët në çdo lloj periudhe historike, por në veçanti vitet 90, protestuan, rrëzuan një sistem dhe menduan që tashmë demokracia do të lulëzojë në Shqipëri. Por për fat keq, në saje të punës e të përpjekjeve jo dashamirëse, do thosha, jo vetëm me mungesë vizioni, por ndoshta edhe me ndikim nga të huajt dhe shërbimet e tyre, që nuk u ka humbur asnjë qindark nga ato që kanë investuar, kanë bërë që Shqipëria londineze e pasur dhe e bekuar nga Zoti me pasuri natyrore nënë mbitoksore, por edhe me një popull të mrekullueshëm, të jetë në gjendjen kritike për sa i përket mundësive dhe kapaciteteve me çfarë realisht është arritur deri në ditët e sotme. Gjeneral, mendoni që ka pasur në fillim forca të tjera të shërbimeve sekrete që mund ta kenë shtyrë para këto protesta, apo kjo është thjesht një revolt e qytetarëve shqiptar të cilët janë mjaft të revoltuar ndaj politikës së 30 vjeçare? Unë mendoj që secili qytetar e ka krejt të thjesht e elementare për të bërë me metodën e thjeshtë të krahasimit çfarë unë jap për këtë vend dhe çfarë vendi, në veçanti qeveria, pushteti qendror e ai lokal, më kthen në formën e shërbimeve. Po të marrim e të kthehemi pas, për fat të keq, që kur erdhi, unë nuk kam në një opinion, do thosha pozitiv, për të gjithë majtas e klasa politike qeverisëse, majtas dhe djathtas, djathtas dhe majtas, por unë e kam parë, atë më kujtohet një shprehje e Mustafa Nanos, i cili i pat thënë në një studio kryeministrit tonë Edi Rama, që nga 2013-a njerëzit të votuan dhe shpresuan që ky vend do të bëhet, ka një shpresë, ka një perspektivë, por për fat të keq, pasi kaluan jo më shumë se 2 vite, në 2015-ën, të gjithë pjesa më e madhe e qytetarëve të ndershëm, të atyre që nuk pranojnë për t'u futur e për t'u korruptuar në ombrellën e lojrave politike në dëm të qytetarëve shqiptarë, u larguan nga ky vend, sidomos të rinjtë e të rejat. Kështu që unë them që është thjesht dhe vetëm revolta e brendshme e shqiptarëve, e të rinjve sidomos, por e të gjithëve deri edhe tek pensionistët, sepse sot thjesht dhe vetëm po të llogarisim kush është pensioni mesatar që merr një pensionist në Republikën e Shqipërisë dhe kush është kostoja e jetesës që për 35 vite as e djathta e as e majta që erdhën në pushtet që ju besuam gjithçka, nuk kanë përllogaritur thjesht dhe vetëm kush është minimumi jetik në këtë vend, me çfarë mund të jetojë një pensionist me pensionin minimal apo dhe me mesataren që nuk e kalon 200 euroshin, kur dihet se me kalimin e viteve ankesat shtohen dhe ne jemi të detyruar për t'ju drejtuar shërbimeve shëndetësore, qofshin këto shtetërore apo private, që për fat të keq tonin nuk është se ndryshojnë shumë nga njëra tjetra, as nga shërbimi e as nga pagesa. Po të shkosh në spitalet private, thëntë Zoti e mos i raftë kuj, por kur do të bjerë se s'ban, atëherë ata të sorollasin në mënyrë krejt të lezetshme e të orientoj përfundimisht se ku është spitali privat, apo ku është klinika private, apo ku është farmacia private. Të gjitha këto vijnë si rezultat i mungesës së funksionimit të shtetit ligjor dhe të asaj demokracie për të cilën shqiptarët kanë luftuar shumë dhe janë përpjekur në maksimum. Kështu që unë mendoj që është thjesht dhe vetëm revolta e brendshme e çdo qytetari shqiptar në raport me atë çfarë shtetit i jep dhe çfarë shteti i kthen pas në shërbime. Unë jam i bindur si çdo qytetar që një pjesë e mirë e të ardhurave vjetore do të shkojnë për taksa, detyrime ndaj shtetit, sepse shteti është konsumator, pra qeverisja, e nuk prodhojnë asgjë. Por për fatin e keq ne ndryshe nga vendet e tjera, këto përqindje nga 42, 41 deri në 45% që na marrin si taksa në formën edhe të detyrimeve ndaj shtetit, i kthejnë në një mënyrë apo në një tjetër në shërbim ndaj qytetarëve, duke qenë të respektuar dhe të përulur. Kështu që për ta finalizuar, unë nuk heq edhe atë pjesën e mendimit dhe të dyshimit, pavarësisht se s'kemi prova, që edhe shërbimet e huaja të fshehta që janë ulur këmbë kryq e me shumicë në Tiranë, si duke filluar që nga përfaqësitë diplomatike të akredituara në Tiranë, por edhe të tjerët që vijnë në formën e turistit apo në formën e të punësuarit, të gjitha këto janë tashmë metoda klasike tradicionale të njohura dhe ata bëjnë detyrën për të cilën shteti dhe vendi i tyre i paguan. Ky është një nga shtyllat që mban në këmbë ekzistencën e shteteve sovrane dhe të pavarura, duke menduar, duke marrë informacion, duke ndikuar drejtpërsëdrejti dhe duke dërguar në destinacionin e nevojshëm informacionet. Këto informacione që ata dërgojnë, duke parë e analizuar situatën dhe zhvillimin e ndryshme në vendin tonë, kanë bërë të mundur që ata ta kenë krejt më të lehtë për të interferuar dhe për të ndikuar. Por unë nuk jam me atë që kryeministri Rama para ca ditësh theksoi që këtu e kanë ndikimin shërbimet totalisht 100% e fshehta të huaja e kryesisht duke u përqendruar e duke drejtuar gishtin nga Irani, e nuk mundet për një të keqe që gjen vendin tënd, cila do qoftë ajo, një lider, një kryeministër, një klasë politike që është në pushtet prej shumë vitesh, Cilado qoftë kjo, si dje e djathta apo sot e majta, nuk mundet që ta shplajnë veten kaq lehtë dhe të përdorin sloganin që ne, duke futur veten në emër e duke folur në emër të partisë apo të popullit, të thotë që ne nuk kemi tradhtuar askënd. Jo, këtu është e vërtetë që partitë nuk kanë tradhtuar askënd, por ata liderë të cilët nuk kanë ditur ta drejtojnë partinë, apo nuk kanë ditur të kërkojnë llogari qeverisë e partisë për gabimet e fajet e mëkatet e bëra, ata duhet mbajnë dhe përgjegjësinë për këtë. Edhe e kam thënë, e them dhe e ripërsëris, që një kryeministër, cilido qoftë ai, që me strukturat shtetërore që ka, që mbahen me taksat e qytetarëve shqiptarë, nuk arrin dot dhe arrin shërbimet e huaja të fshehta që të ngrejnë një protestë kaq masive në Vlorë, në Zvërnec, në Tiranë, në Shkodër, në qytete të tjera të vendit, atëherë nuk i mbetet gjë tjetër ti kryeministri i kësaj qeverie veçse të kërkojë falje dhe të japë dorëheqjen në mënyrë të parevokueshme për të hapur krahun që ky vend ka patur, ka dhe do të ketë mjaft figura e personalitete që do dinë ta drejtojnë këtë vend dhe të prosperojë e të ecë përpara si pjesë e kahershme dhe ndër më të vjetrat e familjes së madhe evropiane. Kështu që unë mendoj, pa patur fakte nuk mund të flasë një kryeministër, pa patur fakte mund të bëjmë analizë unë edhe ju apo çdo qytetar, por duhet të jemi të kujdesshëm në pjesën e ngritjes së akuzave, cilatdo qofshin ato. Akuzat ngrihen me fakte, jo me opinione. Ne me opinione mund të japim e të bëjmë një analizë e të nxjerrim një përfundim a një deduksion mbi bazën e zhvillimit të situatave. Por kurrsesi nuk mund të akuzojmë askënd drejtpërsëdrejti. Dhe nuk e kam bërë, nuk e mund ta bëj, nuk mund ta bëjë askush që ta akuzojë qoftë dhe kryeministrin, qoftë dhe liderët e tjerë që janë. Por ata duhet të bëjnë për ta lënë veten të lirë e të pavarur për t'u gjykuar nga strukturat e drejtësisë nëse ka patur vërtet, ka fakte dhe u përket atyre të hetojnë, të grumbullojnë fakte e informacion dhe në fund le të gjykohen ashtu siç e meritojnë, por gjithmonë mbi bazën e fakteve. Kur fles, flasin gjykatat, pra organet e strukturat e drejtësisë, ne të tjerëve na përket të heshtim. Nuk mundet kurrsesi një kryeministër që është përgjegjës, që është duhet të jetë i përgjegjshëm për çdo qytetar shqiptar, që ta akuzojë një protestë që thotë janë blogerët apo janë blogerët janë siç i ka ai vetë që i përdor mediat në mënyrë të pafrena fare, sepse nuk është normale për mua e as për këtë vend ku ne jetojmë, e as për kryeministrin aq më tepër, që protesta dhe jehonat e tyre i dëgjojmë e i shohim më shumë në rrjetet sociale e në mediat ndërkombëtare se sa në mediat shqiptare. Ne situata zhvillohet në vendin tonë që quhet Shqipëri. Dhe kjo ka filluar jo tani, për atë them, është akumuluar situata, sepse ligji 7501, paketa e maleve, investitorët strategjikë, e shumë ligje të tjera, të cilat kanë zhbërë dy elementë kryesorë të shoqërisë shqiptare, që është prona një dhe familja dy. Dhe detyrimisht që këtu rrëzohet pastaj ajo pjesa e famshme me të cilën i ndjeri Fatos Nano thoshte meritokraci. E kush e ka gjetur meritokracinë kur për fat të keq çdo gjë buron nga mendja e Edi Ramës dhe njerëzve që e rrethojnë, e ka shtrënguar mediat, e ka bërë më keq se në sistemin komunist që nuk guxon asnjë ministër, asnjë kryetar bashkie, asnjë i punësuar në zyrat e shtetit të japë një intervistë, të japë një opinion, të japë një mendim. Për çfarë? Dhe unë do t'u bëja thirrje socialistëve të ndershëm, edhe demokratëve të ndershëm. Tesra dhe ngjyra e flamurit të tyre duhet të jetë si për gjithë shqiptarët ngjyra e flamurit kuq e zi. Partitë s'kanë qenë, kanë ardhë, nuk do të jenë nesër. Shqipëria është, ka qenë, është dhe do të mbetet, do të jetojë. Paçka se sa për momentin në këto tre dekadat e fundit, tre e më se tre dekadat e gjysëm, për fat të keq tonin. në raport me çfarë duhet të ishte realizuar, në raport me atë çfarë Zoti i Shqipërinë e ka bekuar, në raport çfarë shqiptarët të shpërndarë më shumë se 50% nëpër botë kanë sjellë nëpërmjet remitancave në këtë vend, nuk ka asnjë arritje, do thosha. Unë nuk jam për t'i nxirë, por në raport me atë çfarë duhet të ishte realizuar, jemi shumë larg të ashtuquajturës demokraci që do ta dëshironte secili. Dhe këtu kjo është e lehtë se për fat të keq, në vend që ata që na përfaqësojnë, duke filluar nga parlamenti, me përbërjen e tij që është për të ardhur turp dhe jo për të na bërë krenar ne, sepse parlamenti i sotëm pas më shumë se një shekulli është në nivelin intelektual dhe të përgatitjes personale e profesionale shumë më dobët e më ulët në përfaqësim se sa ka qenë ai kur për herë të parë filloi punimet. Ne jemi krenar për ata, por nuk jemi krenar sot për këta të cilët marrin guximin dhe unë nuk duhet ta pranoj vetë një njeri me personalitet e dinjitet, sepse unë i di kapacitetet dhe aftësitë e mia. Nëse më afrohet një detyrë, nuk mund ta pranoj nëse unë me dinjitetin, personalitetin dhe profesionalizmin, kualifikimet, arsimimet dhe gjithçka kam realizuar, nuk arrij dot. Atëherë, si duhet ta pranosh? Unë e kuptoj që në çdo lloj kohe mund të blehet një diplomë, mund të blehet një pasaportë, mund të falsifikohen notat, mund të futet një mik për të futur në punë, por vendin e punës nuk mund ta mbajë askush, sepse do jem unë personi që do të përplasem çdo ditë me njerëzit, me komunikimin që është art i veçantë për secilin funksion, me profesionalizmin dhe do të më nxjerrë zbuluar. E kjo është arsyeja që ata të cilët kemi në parlament nuk guxojnë të dalin e të flasin, ose edhe atëherë kur flasin, për fat të keq bëhen memo nëpër rrjetet sociale. Gjeneral, në këndvështrimin tuaj, duhet të jepej Sazani për investim për resorte turistike apo duhej ruajtur siç është përdorur vite më përpara si bazë ushtarake? Kjo është relativisht e vështirë as nëpërmjet një fjalie në përgjigje, as nëpërmjet një ligjërate, nuk do të na mjaftonte koha për të gjetur arsyet për të thënë po ose jo. Pra, do të kesh argumenta dhe në fund pastaj të mbyllet me një po ose jo. Është krejt e qartë që jo vetëm Sazani, por çdo ishull në pozitën gjeografike në Mesdhe që ka, është pjesë dhe do të jetë pjesë e lakmuar e të gjithë atyre që kanë mundësi për të ndikuar dhe për ta patur në dorën e tyre. Fillimisht e gjithmonë nuk prevalon ajo për të cilën objektivi final do të jetë. Prevalon gjithmonë ajo që është më pak e kritikuar, ajo që është më e thjeshtë për t'u detajuar e prezantuar dhe ajo e cila krijon joshjen, fitimin së pari, pra lidhet gjithmonë me turizmin. Kështu që ishulli i Sazanit është një pasuri kombëtare e pajustifikueshme nëse do të merren vendime të gabuara, që do t'i shërbejnë dhe gjithë udhëheqja për mua duhet mendohet mirë dhe të këshillohet me ekspertët e çdo fushe, me specialistët që këtij vendi nuk i kanë munguar asnjëherë, por pse jo edhe me ndërkombëtarët të cilët janë partnerët tanë strategjik dhe na duan të mirën. Natyrisht, për aq sa atyre ju takon dhe për aq sa ne na takon për të biseduar e për të marrë opinionet e tyre. Gjithsesi, në qoftë se nuk do të ketë transparencë 1, informacion 2 dhe mendjet e ekspertëve dhe të grupeve të interesit, cili do qoftë vendimi, për mua do të jetë vendim i mangët dhe këtij vendi do t'i kushtojë, ndoshta nuk do të duket ajo kostoja e ndikimi negativ dhe pasojat për momentin, ndoshta as 10 vite, as në 20 vite, as në gjysmë, një fjalë. Këto do duken pas 100 apo 200 vitesh, atëherë kur të dalën në pah objektivi dhe arsyeja kryesore se kush ka ndikuar që ata të mund ta kërkonin dhe t'u jepësh kaq lirë. Kështu që në këto kushte i përket klasës politike qeverisëse me të gjithë aktorët e faktorët, por e fundit fare mendoj unë, ajo të cila do t'i shpëtonte ata nga një vendim. kaq i vështirë, por do t'i shpëtonte edhe nga ndonjë gabim apo faj i rëndë që nuk do mund ta lanin ata dhe brezat, është mënyra e vetme dhe shumë demokratike e marrjes së vendimeve nëpërmjet referendumit. Referendumi si një nga mënyrat më kushtetuese, më të drejta e më afër realitetit, duhet përdorur për vendime të tilla, e cilat politika nuk ka pse t'ia vesh vetes, edhe ajo qeverisëse. Nuk ka pse të marrë përgjegjësi kaq të rënda, të cilat nuk ia mbajnë dot këllqet në zhargon popullor. Kështu që unë nuk do them as po as jo dhe nuk e kam të vështirë, pasi unë nuk jam ekspert universal i të gjitha fushave për të parë në këndvështrimin gjeostrategjik, gjeopolitik, të mbrojtjes dhe të sigurisë vendit tonë, të rritjes së zhvillimit ekonomik të vendit tonë, të gjitha këto të bëjnë që të mundet në çast të krijosh disa shtylla rreth së cilave do të jenë e do të prevalojë diskutimi për të arritur tek një vendim i cili duhet të jetë shumë i matur, shumë i peshuar, shumë i kujdesshëm që këtij vendi të mos i shkaktojë pasoja, por këtij vendi t'i shërbejë para së gjithash për të rritur kapacitetet në interes të qytetarëve të vet, të sigurisë dhe mbrojtjes. Pastaj është pjesa e dytë që lidhet me zhvillimin ekonomik të vendit. Këtu duhet prevalojë, mendoj unë, mendimi, diskutimi i edhe aq më tepër vendimi i çdo lideri politik, e aq më tepër kur ai është edhe me barrën e përgjegjësisë së kryeministrit të vendit. Gjeneral, çfarë kujdesi duhet kenë, po themi, protestuesi që të mos përçajnë njëri me tjetrin? Unë mendoj që protesta do duhet të është e masivizuar, por duhet akoma elementi i parë dhe i rëndësishëm për mua në një protestë është pjesëmarrja, masivizimi. Nuk ka nevojë për ligjërata të bukura, masivizimi, prezenca e njerëzve në sheshe flet shumë herë më tepër se çdo lloj oratori, cilido qoftë ky, sepse nëse sheshi është bosh, mund të jesh shumë orator, mund të flasish shumë gjëra të bukura që do t'i pëlqejnë njerëzit, por nuk do të luajnë rolin për të cilin protesta mblidhet. Ata duhet të ruhen së pari nga provokimet e ndryshme që do të vijnë e do të shpeshtohen çdo ditë që kalon, për sa i përket strukturave nga shteti, për sa i përket organizimeve të ndryshme edhe nga jashtë, mund të përdoret, mund të shkaktojnë incidente të cilat do ta dëmtojnë shumë protestën, po mbi të gjitha do të dëmtojnë qëllimin dhe objektivin e vetëm të kësaj proteste që unë e quaj një dhe të gjitha pikat e tjera janë të lidhura pazgjidhshmërisht me këtë. Largimi, dorëheqja e parevokueshme e kryeministrit Edi Rama. Pasi ai është shkaktari, ai është përgjegjësi, ai duhet të jetë i përgjegjshmi në këtë rast për të mos e zvarritur popullin më tutje, për të mos ia shtuar dhimbjet e pasojat, sepse më kujtohet dorëheqja që ish presidenti i kohës, i ndjeri Ramiz Alia, me protestën e Valiasit dhe u shtu pastaj u bashku dhe Tirana me te, tha çfarë kërkojnë këta? Dorëheqjen tuaj. Dhe unë tha, përballë popullit kam gjënë më të vogël që mund të bëj si shërbim ndaj tyre. Dhe dha dorëheqjen. Nuk është se Shqipëria ka ndryshuar e ka kaluar shumë udhëheqës të ndryshëm e politikan, e qeveritar. Nuk mund të them unë sot që jam unë këtu në pozicion fiks që po të iki unë nuk funksionon. Jo. Këtu është i pagabushëm dhe i përhershëm se po flas te pjesa e besimit e është Perëndia, ne të tjerët që jemi njerëz human, qenie humane, nuk jemi perfekt, jemi të prirur për të punuar e kur jemi të motivuar për të realizuar ato çfarë. për të cilat ne kemi investuar si në arsimim, kualifikim e eksperiencë pune, por askush nuk mund të thotë që po ika unë u bë qameti. Jo, të tjerët me siguri do të dinë të rinj e të reja që janë kualifikuar e specializuar dhe kanë, si mund të themi, kanë prosperuar jashtë vendit, marrë eksperiencën e vendeve ku ata kanë shërbyer, punuar jashtë vendit, kam bindjen plotësisht se ata janë e do të jenë të rinj që do ta marrin Shqipërinë nga stadi në të cilin ndodhem e do të ecë përpara për të qenë pjesë dinjitoze e familjes së madhe evropiane. Nuk mundet 40 vjet, 50 vjet dhe për mua parlamenti shqiptar dhe politika shqiptare që e ka uzurpuar dhe lopata e fundit që i hodhën mbi varrin të ashtuquajturës demokraci në Shqipëri ka qenë vendimi edhe shembja e kushtetutës me një bashkëpunim brilant mes zotit Berisha e zotit Nano për atë çfarë gëzojmë dhe ne sot. Pra, kodi zgjedhor, organizimi, prishja e koalicioneve parazgjedhore, listat e mbyllura dhe kjo ka sjellë si shkak që të mos dal kandidati për deputet për institucionin më të lartë të shtetit shqiptar, për parlamentin shqiptar, të mos dal të përballet e të shfaq idetë e tij, mendimet e tij, kush është, ta njohin qytetarët. Qytetarët për fat keq kanë më se të pakën nga 2008-a që vazhdojmë të votojmë vetëm kryetarin e partisë. E në këtë formë për fat të keq ka vdekur edhe pluralizmi e demokracia e brendshme e dy partive të mëdha, si Partisë Demokratike ashtu dhe Partisë Socialiste. I kanë vënë, unë të paktën kam eksperiencë dhe para 90-ës, edhe në kualifikim, edhe sistemin e njoh, por edhe në detyrat ndryshme që kam kaluar, po e them me bindje që po ta krahasimisht me sistemin e Partisë Punës, partisë që ishte para 90-ës, këta janë më arrogant, më të paaftë, më hakmarrës se sa ka qenë udhëheqja e mëparshme. Këta nuk hezitojnë të dalin edhe në media, edhe në publik, të përdorin një zhargon të pa imagjinueshëm fjalori. Po si mundet njeriu që është publik nuk mund kursesi, se nuk është më vetvetja, është përtej saj, përfaqëson dikë, përfaqëson shtetin, përfaqëson partinë dhe në momentin që ti, unë dhe kushdo tjetër bëhemi një publik, duhet mbajmë përgjegjësi për ato që themi edhe nuk mund të përdorim fjalor prej rrugaçit. Edhe unë tani që flas, edhe kushdo, me çdo media, cila do qoftë ajo, duhet të jetë i kujdesshëm se prezanton së pari veten, personalitetin, dinjitetin dhe detyrimisht nuk është e drejta askujt që të fyej, të shaj me fjalor prej rrugaçi në televizion, në media, ku do qoftë, është përballë publikut. Secili ti do qoftë është qenie humane dhe përballë tij ligji duhet veproj i barabartë edhe për mu, edhe privilegjet janë të përcaktuara sepse të ardhurat, financat e kryeministit, e presidentit, e ministrit nuk janë të barabarta me një pensionisti. Ky është privilegji, por kjo është edhe përgjegjësia paralelisht. Prandaj duhet të tregohemi të kujdesshëm se nuk jemi ne ata që do të përcaktojmë se çfarë personaliteti, karakteri e kush jam unë. Jo. Nëse je, thuje në vendin e duhur. Nëse nuk je, mos merr atribute që nuk të takojnë, se në vend që të dalish nga një e keqe, vazhdon zhytesh akoma në atë llumin e interpretimit të një fjalori që gjithmonë për fat keq nuk duhet ta shpreh atë pjesën e fjalimit që pat mbajt dikur zonja Grida Duma në parlament e iu drejtu kryeministrit me atë fjalorin që tha kur sistemi tretës është në kokë, tha, mund të ndodhë edhe diçka tjetër që unë s'ma zë goja ta them. General, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju. Ishte kënaqësi. Respekt.